janë komshit. Sot i japim dorën e pastaj do vazhdojmë tek Hysein Magron. Po po na thoshin kemi bërë realisht sevap më. Nëse e rrë. Jo jemi këtej. Vetëm dorën me ju pushtet. Ka qenë një nga rastet më të vështira në fshat. I zotë i shpisës ka qenë me epilepsi, gruan e kam atë cirkulizuar. Ka dy fëmijë, një klasë 6, një klasë 8, Kristiana dhe Kirsoni. Ka një tunë i qadër. Dhe gjithë fshatë këtë përzgjodhi si familjen më të kputur që kishim mos nevojë për ndërhyrje. Çuna që kanë ndërtuar parkun olimpik, Dea Studio, ata e morën përsipër si sponsorizim. Do shikosh diferencën dita me natë. Zoti shpisë me të shoqen, djali me të shoqen dhe fëmijët. Është një familje me 6 anëtar. Si jeni? Si kam? Jeni? Si jeni? Si jeni? Si jeni? Si jeni? Si jeni? Pa të oni me... A të kjetë në shënë dy mundë, jeni? Mirë. Kanë ca komshi të vegjël, edhe dy komshi holandezë që kemi që janë misionarë në fshat. Punojnë me një organizatë cila i shërben në Bugje, Prison Ministries. Edhe janë bërë katonare dhe ju. Me gjithë qeni, po. Me gjithë qeni, po. Në tërgojmë kërëmisë ku keni qënë deri sot, edhe sot futim i këshpjarë. Marë kjo, higu. Mome, hajtë se ti e ke, se kërëmisë ja jep zonjave qesin. Hajde. Shkon, hajde i gjithë. E dhe mishë nga mëndë atë. Të një bojëm? Bëjëm? Mos është dhe poshtë, oka? E kemi bëllë dhe poshtë, apo vëndëm sipër? Sipër, vëndëm sipër. Hadi një rritë me që shëti që njësëm. Një bëjë, ka mos e ishte për poshtë? Aaa, mos e kemi bëllë dhe? Si e fëllëveqit i poshtë? Jo. Këtë dhe qëzim poshtë? Jo, mos e... Por e mos e blindu të shpim pa të mirë. E pra, e pra. E, më dhjërë. Hajde, hajde. Mirë shumë, ha? Shumë falimej, shumë falimej. Ashtë me dy kallë. Falendoj shumë që më bëhë mi shumë. Hajde, hajde. Se nuk aty, ose u luftu me të mërë. Bukur shumë. I kemi dhe shmish në Allahënde që ti dhe një kao. Bukurën një. Mirë. Po rëndë shkerë më zemë, këta në bashkisë, shumë i të lajë, kam qërë, për i bretë. Për mjështë e thotë, nuk i zinë gjithë halët, po të patë një halë më pak. Nuk ka më si më gjë. Ka më si më gjë. Për zotë, ka në ndërëj se kam qenë. Ka më. Nuk ka më të. Vetëm për ta fmi, se për vetës kishe pasë. Shpia vjetë ishtë ajo në gjithë në qatë. I më shvendosë që si ishtë ajo ishtë e fëndet të qërpish bajë sa jesë. Në të shusë po thonë su. Po ishte keqë, Kemi dhurat atë nga? Hadi. Kristina rrët? E dhësot. Hapi një qërën që ti. Të përën të njerë. Di që më gjitha të një që, në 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 në
Hapi edhe bluzën. E jerë tjene mëmë. Burë, e morë vesh kush mjeshtri që hapi edhe, që të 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 A që dhe e kanë dhe rrugë, kërë tharë? Në kanë dhe. A që dhe e kanë dhe rrugë, një super ndimë. Se edhe zona e vështirë, do në vetëm e cilë materiale, vetëm e bo rrugën disa herë, ka qenë një super kosë, që të vërshëm e shmasë. Pa, edhe në ndimë me të pionë, pa të njeri që kam ndërtima të dhe. Shumë mirë. Ju shkojnë në shkollë? Ku jeni në shkollë? Këtë do një poshtë. Se keni lërë, në? Me në ota si... Gënë në ota poshtë. Gënë në ota poshtë? Gënë në ota lërë? Në? Në të një se... Se ishe në gjukë dhe në ota poshtë. Pëndonë të bëjë rrugë. Që në nda poshtë më duk. Ajde këzuar të këzori shpim. Të këzori shpim në shlet. Visonë e bëjtë në shlet? Kënë e gjithë në gjithë? Se ma të gjyshin ma të babin i ti, shetit. Apo jo? Po të shetë, e rrgullon që këllon, për t'i gjithë i rrën tjetër, temi që me pustët e reja, me shpinë e rrët. Ha? Nga nëmë dhe lartë? Nga nëmë dhe lartë. Po merë dhjetë për sinceritetin, nga është të sigur. Po vje shumë një, shumë një. Një shumë një gnajë, ja është masë. Parti që valë të pizit, Në të poshtin e o, falë të imë që këtë i këtë më njësë, këta i bashkisë, ju përëtë që u jesë marë dhe marë. E, u falem të rëshumë për Zotin, që këtë jetojnë ofi gjithë rëtë. Ku që dhisa ka marë? Se mbi të shiu gjithë në kapinë. Ku që dhisa vihë? Ka e gjerë, e... Ka në rëshumë, e hu... E hu... E do dhe më përdarim, shpja vjetë ishte, në mëndë ishte tërmetit saj dhe atë dore fundë. Sa zgjati si, do në 4 muaj? Po, 7 orë. 7 orë. 4 muaj do në qadër. Nuk i pas, qadra, shqis në gara mërë. As i pinë. Në këto, nuk ka që gjithë dinë në makur, nuk ka që. Në qakat, mirë, shumë mirë. Për nesa, igua e. Pa, igua e da. Po dhe tamin që thonë edhe në Hollandë, që shteti pasur, nuk bëhen gjërat për i ditë. Ka mësime më për ditë, nuk ka mësime, që bëhen për i ditë. Ja në Itali, Grumis ka qenë Itali, edhe ka pak të të tërmetit, ka 10 vjetë në Itali, a koma s'ka më rrë. Që që për 4 mujë... Ore 4 mujë ta kam fillu, sa jo po pëse s'ma rrëm për 2 mujë, në vojët. Ta që ne nuk po rrim, po duhen bo... A ma që ojë bo, nuk kam ose më bërë djetë. Se janë shumë, të nuk është problemi që... A shpije dy, të edhe mija shpije, kam ose më bërë. Duhet me bo... Kuj e kutë të bëjmë, se jo të gjitha të bëjmë aty ku janë, disa të afrojnë njëri tjetëri, të keni që i bë shumë komunitetet dhe më shumë shërbime afer, ku do bëjmë, pastaj studimet geologjike, ma këtu, s'ma këtu, pastaj planet, pastaj projektet, pastaj procedura për të fillu, për të përzgjedhë kompanit, si që e këmë mërbet që 2 muaj, 2 muaj, ikën 2 muaj, rrinë Facebook, 2 muaj. Po s'kemi që e bërë? Jo, që kemi nda, është nda kjo punë, sa me punë, sa me lakë. Kosh, i përqenë lakë, këto kë, ka hiu kë, ka heni kë, që o dujtë kë, përvakime, s'ka përkëm edhe përvakime, s'pa qëtë. Ne i kupëme, po që që rrimë su. He, fesëm, dhe. Ka loj, ta. Ka një shtahes, ta dirojë, ne dhujnë e i tjerë, me fesëm.
Provadim vas, provadim. E come Boga va? Veglia, no? Casale no. Casale no, grande fatta. Casale no. Si vede bene. Vleu gazon dhe gjithë ditë. Vajta. Vleu gazon. Po ku pysin e për provokime që? Gjero, gjero. Sa është po gëmët. E ka se të një të punë në disa, va të kam. Gjushi, keni i përmbes atjerë? Kam sa të dosha. Pas me jetë. Pa në ne, kam shodhë imi 20. 20? 20 sa, mesa. Mesa? Mesa. Baba im ka pas 5 moda, një gjerë gozë, një 7. Pas ka qenë me fat mojë? A shumë, së më i në. Pas ka qenë me fat mojë? E kështu thot profeti, profeti thot, Allahu, këndo më shumë, i jebi gozë. Pa, e jebi gozë. Në vërë, përbëva, kam tri mesa, dy nipna, tre nipna, që i kam të një, një vetë mi. Po, një mëjnë e qita për iqë, se edhe për të hapë vibre, të arma hapë nërë. Ja, ja, o okay, temë për nipas, për gotëve. Ja, kuptoj, kuptoj, po, përbojnë të mirë, ja, me zonë ja, i dorë. Ja, ja, bërë qave, i kam të mirë, mi ka falë zoti. Ja, ja, nuk kam qatë temë, zë mi ka dhonë zoti halata, dy fëmi që kam. Se dy ka qëmë. Një kam punë për zonë. Me ne mo nuk venë një hinë. Po kjo fshatë është parë të mi pasin edhe një miqë që i pasërën e jashtë? Ja, ma ta i për një dhejtë. A një dhejtë për zonë. Shumë, shumë për zonë për një dhejtë. Në katunarë nga Hollanda? Su kemi qenë në Hollanda, kësë i një të një? Kënu, katunarë atje katunarë. Po të të një fjala e mirë për familje, se 4 muaj e keni dëtua kjo spi, por 4 muaj ka qenë edhe në qadrë, nuk ka ndankuar asë një ditë, asë me shi, asë me iftot, shumë familja mirë. E meritojnë këtë spi. Robi që ka punu vetë dhe di që puna me kohë. Ha i qenë kohë dhe shëri se ka i dëmë si bëndë dëtua. Mi një fshatë që ja bu internacional. Sa i dhe aksendin e ka si katunin. Pa, Gjëq, edhe i herë se duhet punë, duhet higi se kemi... Se në pashme jetë, do të projë fije. Do me projë fije. Palimdej. Në gjithë që kemi. Zatë, me kemi shala marë, një shala. Hajde. Tak zoni, me shtetë. Po, palimdej. Zdë në gura këtë kemi pëtim bashkë. Edhe e të mashkini të, e diti. Po, po. Ske i u shko. Ajo pa meni ndoni këse blindu dhe posh derë. E fejë sashtë mbyll derën dy herë, dhe. Ha? Pa mbyll derën dy herë, si gjithë. E dhe i qëtë. Edhe e shërë pëste. Po qesin e kom, po derën se abdop. Këtër, e këtë që në shkja, sa për të këtë një derë. Po kjo ka pas shumë një dhe. Tek, vëllë e në fëllë gjithë të këmi fëllë. Kalemaj të për parë, ja, kryeministri me gjyshin, me gjyshin e ty. Kalemaj, dajti këtë të për parë. Edhe shokët në Hollanda të brapa, edhe alkiti. Lari, a e në të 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 qëmë alkiti të adonit dorë. Arrime shokët e tu. Që li themi atyre në Tironë që jo të gjithë... Ta është rritë e këtë uve, ha? E banë në gjithë. Ok, jemi të gjithë, hajë. Hajde, këzorë. Takëzojmë, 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 takëzojmë. Falimej, falimej, shumë. Hajde, të përmë të një përgjëtëm. Që ku këtë një vëve dhe... Kam bëjtë në të një. Në pashëm. Jo, mos shkallë të dajë zetë, të dajë të dajë. A se regullë? Regullin e s'ke gullu. Shkallë guri pas këmë bëmë, regullin. Ha? Guri jam bëmë. None? Hajte, këtu. Shumë falimnejt, shumë falimnejt. Dhe jemë që falimnejt, bështë që gjohë bërë. Shumë falimnejt, shumë që tjetër në usë gjithërë. Ishte të soba e dhe. Sob ishte. Ashe huri e dhe. Ashe huri? Që e mdajtëm e Po edhe, edhe si shte ju edhe cop, për që si e me tate. Vedëm mos më harëndër. Shumë falimej, shumë falimej. Hajde, një pashit. Hajde, një pashit. Një pashit.
Ja sa ta për cilë pangë, këtë e më pra. Por e ishë se bakim me këtë familje, kemi një 10 vjetë dhe në ndudim gjithë të historinë në shtatorë. Pasaj fokusohem një shumë shumë. Hajde dhe jemi në pashim. Në pashim. Po këtu dhe këtu, shumë medin? Ja, këte, qeshema ja dhe, po bo për pare, kjo rrje, qeshem kjo për pare. Êshtë bërë rrje, ka dinë të medin? Ja, ja, ka dinë. Shri pa të patë me të vogla, të kërë këtu, po nuk e rëgjësum që ishin të vogla fare. Dhe së po meremi. Hajde, një bërë.